Rikthehemi miq të dashur dhe pa humbur kohë ftojmë në studio një përgjegjës për mungesën e remitancave dhe një ekspert ekonomik, zoti Enrico Cenko dhe Florian Haçkaj nga diaspora për Shqipërinë e Lirë. Mirëmëngjes të dyve. Çështja është kompleksive apo s'ka? Përshëndetje. S'ka më lidhje organike mes diasporës dhe Shqipërisë së mbetur. Florian Haçkaj sigurisht i pari. Po kush është përgjegjësi? Kjo është e rëndësishme. Nëse mirë se gjeta. Follow the money, thotë shpreha. Pikërisht. Ne jo follow the money, por ne duhet ta kemi sill parat në Shqipëri. E vërtetë është që ekonomitë e vendit ku jetojmë, gjithë botën e kanë mësuar goditjen nga pandemia, dhe këtu duhet të themi që në asnjë mënyrë nuk ka një shkëputje të ndjesisë për të sjellë, por ka një pamundësi për të sjellë aq sa sillet përpara. Prandaj ne kemi thënë gjithmonë si lëvizje që remitancat që janë një nga tre prurjet më të larta të prodhimit brendshëm brut në Shqipëri, nuk duhet ta lëmë vetëm me ritmin e remitancave, por duhet diasporën ta bëjmë pjesë të qëndrueshme të jetës në Shqipëri, edhe duke sjellë trurin pas, por duke sjellë financat e tyre pas në një mënyrë strategjike, pra duke bërë diasporën diçka më shumë se remitanca, se ç'është. Zoti Cego, po, më falni, Haçkaj, nëse nuk e mbaruat të përgjigjen. Jo. Jo, do doja ta dija nga këndvështrimi, sigurisht të njëjtin shqetësim, po edhe nga këndvështrimi i Enricos. Në radh part të tregojmë ç'a do të thotë remitancë. Remitanca janë vetëm të ardhurat që vijnë nga puna dhe që janë transferta personale. Është specifikuar, të ardhurat që vijnë nga puna, po. Dhe që vijnë ose dërgohen diku nëpërmjet transfertës personale. Në rastin e Shqipërisë, remitancat bëjnë 9-10% të gjithë produktit përgjithshëm kombëtar, bruta. Po. Remitancat janë shumë të rëndësishme dhe janë më shumë se investimet e huaja në Shqipëri. Historikisht, domethënë remitancat kanë qenë më lart se i gjithë investimet e huaja për çdo vit. Remitancat kanë qenë karburantit e motori i shoqërisë shqiptare, madje. Absolutisht. Kush është thelbi? Remitancat në radhë të parë janë lubrifikant për ekonominë, sepse ndihmojnë konsumin. Po. Përveç se ndihmojnë familjet, përveç se ndihmojnë bizneset e vogla dhe të mesme, sepse edhe bizneset e vogla dhe të mesme ndihmohen nga emigrantët, ne duhet kemi parasysh që remitancat në mënyrë indirekte ndikojnë në gjithë funksionimin e sistemit fiskal. Pse? Sepse duke patur konsum për shkak të remitancave, atëherë kemi dhe faturimin e TVSH-s. Pra, remitancat në mënyrë indirekte janë të ardhura në buxhetin e shtetit. Kështu duhet kuptuar çështja e remitancave. Jo thjesht që janë disa njerëz që sjellin para, edhe këta njerëz këtu në Shqipëri han bukë me ato para që sjellin ata të tjerët. Jo. Është një mekanizëm shumë i komplikuar. Dhe është një pjesë e rëndësishme e ekonomisë shqiptare. Të mos harojmë që bëhet fjalë për pothuajse 1.2-1.3 milion shqiptar që punojnë jashtë shtetit, që kanë ndërtuar, pjesa më e madhe e tyre kanë ndërtuar jetën e tyre jashtë, dhe që ende mbajnë lidhje të forta me vendin. Sipas studimeve të fundit, është vërejtur që të tjerët, jo shqiptarët, brezi parë, brezi dytë i mbajnë lidhjet me vendin, me truallin në anë. Ndërsa shqiptarët kanë shfaqur një specifik, që dhe brezi tretë është shumë i ndjeshëm ndaj gjendjes ekonomike në Shqipëri. Është historike kjo në fakt, nëse do mund ma lejoni. Është trajte jonë, me gjatë pyetja është që edhe ju a bëra dhe është për ju në fakt. Pse ky rubinet me këtë lubrifikant kaq se domosdoshëm për shoqërinë shqiptare ka filluar duke u rrotulluar nga pak drejt mbylljes, zoti Cenko? Po, unë mendoj që ka tre arsye kryesore. Arsyeja kryesore e para është situata e Covidit e vitit fundit. Po. Që do të thotë që një pjesë e atyre që janë emigrantë sot, atje ku jetojnë kanë humbur dhe vendet e punës, ose kanë reduktuar të ardhurat nga puna, ose ju janë shtuar të ardhurat për shkak të shpenzimeve për kujdesin shëndetësor, sepse Covidi është i shtrenjtë. Arsyeja e parë. Arsyeja e dytë është që
e thash edhe më përpara, që nuk është më brezi par, brezi dytë i emigrantëve, okay. Por jemi tani diku te brezi tretë, megjithatë, është për të theksuar që pothuajse 50% e emigrantëve shqiptar janë të moshës 35-45 vjeçare. Dhe një arsye tjetër e madhe është që në Shqipëri mungojnë mjetet, teknikat dhe metodat për promovimin e kanaleve me kostë të ulët dhe me eficiencë të lartë për dërgimin e parave në varë. Mendohet që ka dhe abuzime në tarifat dhe në transfertat e parave, sidomos në këto kompanitë që bëjnë të transfertat që gradualisht i kanë rritur të tarifat. Pra kemi të bëjmë me procesin e digitalizimit, apo jo? Absolutisht, lidhet edhe me që procesin e... Që ështuar shumë është rritur si gjatë pandemisë, si flux? Të mos arrojmë që kemi dhe një specifik tjetër në shqiptarët, që duke mos patur besim në sistemin bankar, një pjesë të mirë të parave i sjellim në dorë. E kuptoj. Në mënyrë më të ndryshme. Dhe kjo tani bën që jo vetëm që të mos e llogaritim mirë se sa remitanca kemi, por edhe kur disa njerëz tentojnë që të sjellin para në dorë me shuma më të mëdha se ç'lejohet në dogan, kapen. Hajde pasaj gjeti se domethënë, është remitanca apo janë lek droge domethënë. Po pra, a ishë mësuar të sjeli me kushurin, me nipin, këshu, do i kështë që i prithat mirë, na qoj dhe këto të shpia, jime ku dion. Po, sigurisht. Ja jep në ishë, jime ku dion. Metodat e tradicionale. Po, se të ju do kalonim, zote Aqkaj. Po, jo, jam plotësisht dhe akord me këto që i tha zoti Cenko, vetëm për shtuar dy detaje ndoshta, përveç brezit 2 dhe brezit 3 që humbin paka shumë lidhjen me vëndin, me kalimin e viteve, është edhe fakti që për shkak të gjendjes në Shqipëri po shtohet shumë bashkimi familjar ku po merret edhe po merren edhe prindet. Pra, nëse dikush merr edhe prindet dhe plotson familjen, largohet komplet atje, nuk ka kujt ta çojë ato para. Diasporës, nuk çon më dhe pastaj kjo është më e keqja që humbet komplet lidhja. Nga ana tjetër, ne kemi dhe shembullin e po themi pensionistëve italian që vijnë dhe po jetojnë në Shqipëri me kushte më të mira. Ky është potenciali madh që shteti shqiptar duhet të ketë. Pa diskutim që nuk duhet të jetë kjo lokomotiva e ekonomisë, por ne duhet ta shohim këtë si potencial dhe të rregullojmë t'ia bëjmë sa më të lehtë këtyre pensionistëve shqiptar që kanë punuar gjithë jetën jashtë me ëndrrën që kur të jenë në një moshë të thyer të kthehen ditë të në Shqipëri në shtëpitë e tyre, t'ia mundsojmë si mundësi duke rregulluar sistemin shëndetësor, duke i dhënë sigurinë që i duhet, që të kthehen në Shqipëri. Dhe ato pak pension që kanë fituar me djerës jashtë, pse mos ta fusin në ekonomi. Zoti Cenko e tha me shumë, isha argument shumë i rëndësishëm ai për gjithë që na dëgjojnë, se shpesh është diskutimi që ato paratë që sillni familjes tuaj ja sillni dhe kaq. Nuk është ashtu, është tamam siç e tha Zoti Cenko, siç e kemi përforcuar ne gjithmonë, ato para nëpërmjet taksimit, nëpërmjet TBSH-s, ato futen në ekonominë shqiptare. Po, për shumë vite ato kanë qenë ekonomia shqiptare dhe çështja është që ndoshta kjo do të jetë barriera e ardhshme e politikës dhe frontiera kufiri që duhet synojmë të gjithë bashkë, pra një garanci për pensionet e shqiptarëve të Greqisë që tani më një pjesë e tyre kanë filluar ta prekin pensionin dhe shqiptarëve të Italisë paktën ku kanë qenë emigracioni i njëherëshëm por dhe të Gjermanisë, këto tre vende që u synuan që në vitet 90 që nga dita e ambasadave, që nuk e kemi ende një marrëveshje se si këta njerëz të rikthehen në Shqipëri, por të gëzojnë pensionet në këto shtetet bashkimit evropian. A është kjo pjesë e agendës suaj, zoti Haçkaj? Pa diskutim. Ne kemi thënë që prej fillimit që agenda tona më afatshkurtra janë përfaqësimi i diasporës në parlament, e drejta e votës së diasporës në vendet ku jeton, por dhe dy probleme që i cekin shumë fort qytetarët shqiptar që banojnë jashtë vendit. I pari janë pensionet, siç e tha aty mosha, ata që kanë shkuar në vitet 90 tani janë në moshë pensioni, si në Itali, si në Gjermani, në Greqi, por edhe çështja e patentave që me sa duket po futet në vijë, që është diçka që ja lehtëson jetën shqiptar, po kryesoret janë këto pra, çështja e pensioneve, përfaqësimi dhe vota e diasporës, sepse vota e shqiptarëve do ngjitet gjithmonë të cunguar nëse 1.3 milion që janë për momentin privohet nga kjo e drejtë. Dhe e tjetra është që jemi jo vetëm vend diasporak, por jemi vend ku diaspora po rritet në masa të frikshme. Vetëm në 9 vitet e fundit janë larguar diku ke 450.000 qytetarë kanë lënë vendin.
Po arrim stilin e, po arrim stilin e Izraelit, ka më shumë Izraelit jashtë së brendës. Pas pak vitesh më shumë për te i kufirit e sa këte i kufirit. Po, po, ndryshimi me Izraelin, falë, Dori, ndryshimi me Izraelin është, Izraeli deri vonë nuk ka pasur shtetin e ti, ne e kemi shtetin tonë, dhe ne po i largojmë njerëzit. Ky është problemi që ne duhet ta kapim këtë sa jemi akoma në kohë, dhe sa akoma dhe dëshira e njerëzve është e madhe, sepse po u humë njerë ajo ura, po u prish ura lidhse, është vështirë ta rindërtosh përsëri. Dhe pikrisht këtë urë ju keni tentuar gjatë disa kohë ta mbani të fortë dhe këtë komunikim, domethënë me Shqipërinë si diaspora për Shqipërinë e lirë. Ndërkohë që le të themi jeni një grup ideologjik deri më tani, keni synimet tuaja edhe në të ardhmen. Keni ca piketa apo jo, ideologjike dhe ca plane për të ardhmen? Patjetër. Çështja ekonomike dhe financiare në lidhje me realizimin e ardhshëm të planeve tuaja, a mund ta përfshi edhe një pjesë të ardhurave nga kjo diaspor për realizimin e, domethënë pjesa e të ardhurave, siç janë remitancat, a mund të përfshihet në një, të themi, në organizatën tuaj për ta bërë më të plotë dhe më konkrete veprimin në të ardhmen? Ka ndonjë ide të tillë? Pa diskutim që po, ne kemi ndërtuar një strategji që cila do të ishte qeverisja e ardhshme, ne do t'ja parashtronim, por me këtë qeverisje që është, me thënë drejtën, do mundohemi të kryojmë urat, por duke parë që nuk kanë realizuar votën në 8 vite qeverisje, nuk duam bëjmë pjesë asnjë fasade. Ideja është pikërisht që kemi një strategji se si mund të sjellim paratë e shqiptarëve në një mënyrë konstruktive. Pra nëse ne ja lehtësojmë një investitori gjerman, një investitori italian, pse mos synojmë investitorë shqiptarë që janë nëpër botë, që i kanë paratë, por kanë ndjenjë patriotike dhe ndjen dy fish mirë kur i sjellin në ekonomi dhe krijojnë një rritje stabile ekonomike për vendin, po dhe atyre i jep një kënaqësi. Pra një brain gain jo vetëm në dije, po dhe në hapje vendesh pune, dhe kjo pasaj e çimenton. Zoti Cenko, ndërkohë para se ka përshtypjen kishte edhe një koment, por ndërkohë që bëni, mendoni komentin tuaj, një pyetje shtesë do doja. Si e shikoni panoramën e ekonomisë shqiptare, ndërkohë që statistikisht duket sikur performojmë mirë në tregues ekonomik, por në praktik pa këto para, jeta praktikisht në Shqipëri ndoshta në një efekt afatmesëm ose qoftë afat shkurtër, nuk do e ndjejmë direkt, por do jetë katastrofale ndoshta. Dakor, në lidhje me atë se si mund të shtohen këto fondet dhe si mund të përdoren, ka shumë praktikat mira në vende tjera, që parat që vinë nga emigrantët kanalizohen në fonde zhvillimi, kanalizohen në banka të specializuara për çështjen e parave të emigrantëve. Të mos harojmë që ka një projekt shumë të madh të Bankës Botërore dhe të Kombeve të Bashkuara që quhet Green Pack për të reduktuar kostot e transaksionit. Bashkimi Evropian ka ndërmarrë një iniciativë që nga viti 2014 që kostot e transakcionit të këtyre parave të emigrantëve, të remitancave, të jenë 3%, në një kohë që në Shqipëri janë 8.9%, do më dhe janë 3 herë më të larta kostot e transferimit parave, kështu që në radhë parë qeveria shqiptare duhet shikoj këtë punë, që të reduktoj kostot e transferimit parave të emigrantëve nga 9%, 8.9, të qajnë 3%, si që është dhe direktiva e Bashkimit Evropian, ndërsa dhe të krijoj mundësi që fondet e emigrantëve të kanalizojnë fonde zhvillimi për të investuar në biznese, në infrastrukturë dhe në gjithë facilitetet që i duhen qytetarëve. Nga ana tjetër, duhet pyetja juaj në lidhje me ekonominë shqiptare, kemi një problem tu se ne flasim turizmi, sektori i parë që do jetë ai që do si thush, do të çlirohet nga pandemia, është turizmi, sepse turizmi është sektori që i sjell parat më shpejt. Shqipëria ende s'ka aplikuar për atë që quhet Safe Travel Stamp, certifikata e udhimeve të sigurta, në një kohë që vendet e tjera të rajonit e kanë marrë këtë, Malezia e ka marrë, Bosnia e ka marrë, Kosova ka aplikuar dhe është në proces të mirë për të marrë Safe Travel Stamp, në një kohë që një turist nuk ka pse të vinë në një vend që nuk e ka Safe Travel Stamp, certifikatën e udhimeve të sigurta. Do shkoj atje ku është. Mirë, e dyta, një qasje të mirë duhet kemi ndaj turizmit për çtu dhe punësimin e atyre që janë part-time në sektorin e turizmit, atyre që punojnë vetëm në periudhën e verës, në mënyrë që këtë periudhë vere ta shfrytëzojmë dhe nga ana tjetër ta shfrytëzojmë paralelisht me bujqësinë, sepse ata që vinë turist në Shqipëri në fakt çfarë bëjnë? Turizmi duhet konceptuar si eksport. Po. Ne nuk ja çojmë domatet, kastravecat, mishin atyre ta konsumojnë atje jashtë, po i themi hajde në Shqipëri konsumoni domatet, kastravecat, mishin këtu. Tani si ta bëjmë të punë?
duhet ndërthur agrobiznesi, bujësia me turizmin, duhet bërë bashkë. Ky është motori i ekonomisë shqiptare. Dhe parat që sillin emigrantët, sektorët që lehtësisht mund të futen parat e emigrantëve, janë bujësia, agrobiznesi dhe turizmi, sepse emigrantët sillin edhe para në sasi të vogël, që bëjnë punë për bujësinë, bëjnë punë për agrobiznesin, bëjnë punë për turizmin. Nëse duan pasaj për investime në infrastrukturë dhe në fabrika, ku dihon, atëherë fondet e emigrantëve duhen kanalizuar në fonde zhvillimi, në fonde investimesh. Domthonë çik me zgjuarsi, me inteligjencë, po puna është se kujt i thua. Se këta nuk mendojnë me kokën e madhe. Ata mendojnë me xhepin. Marrin votat. Votat. Dhe ne pasaj lehtësisht me fluks të madh parash që vijnë nga emigrantët, ne lehtësisht pasaj mund të kalojmë edhe në tregje financiare, të mësojmë shqiptarët që të luajnë një çik me këto bursat dhe me kursin e këmbimit, se shqiptarët janë jashtë loje nga kjo situatë. Të mos harojmë që nëse në Evropë 95% e popullsisë ka numër llogarie në bankë, në Shqipëri kjo është vetëm 40%. Atëherë si do të transferojnë paratë e emigrantit kur s'ka njerëzit numër llogarie? Atëherë hapja numrave të llogarive eliminon atë transfertën e parash me 8.9%. E vlerëso shumë pjeshtësimin e gjuhës së komplikuar ekonomike që na ofroni çdo herë zoti. Mund të shtoj vetëm një fjalë te kjo që tha Zojcenko. Po. Që ta kuptojnë njerëzit. Sigurisht. Se kështu. Jo, patjetër, e vlerëso realisht Zojcenko. Dhe edhe kështu, ky konvergim makroekonomik që synon artikulacionin, e di edhe kështu. E nënvizova me vlerësim Zojcenko. Tash më sqaroj njerëzit se si që ndos. Absolutisht, absolutisht. Po, ajo është gjua që duhet t'ia thjeshtojmë njerëzve. Jo, është edhe çështja e fondit pensione. Pra mund të përveç kjo që tha Zojcenko, mund të mendohet një fond privat pensionesh që të krijohet nga shteti shqiptar, ENKAS, që ura lidhse të vazhdojë të krijohet edhe që në vitet e rinisë, kur ti ke mundësi ekonomike, të çon diçka ekstra aty dhe ke si qeshim birtor që kur del në pension të vish ta shpenzosh në vendin tënd. Pagon interesat në Shqipëri, kështu që të jetë një diçka më e sigurt dhe të t'ja shtrosh rrugën vetes për t'u kthyer në Shqipëri në një moshë më të madhe. Flori, një pyetje të fundit. Një pyetje të fundit që ka të bëjë në fakt me zgjedhjet për zgjedhjet e kryetarit të opozitës në Partinë Demokratike. Kemi 4 kandidatë deri tani dhe sigurisht ato kanë projektet e tyre, programet e tyre, është një kohë shumë e shkurtër për të parashtruar këto dhe aq më tepër për t'i dëgjuar dhe për të trajtuar mendimet, por dje në Çimpeka Live Evi Kokalari, një përfaqësuese e diasporës, i bëri një pyetje Agron Sheajt, i cili ishte i ftuar i Çimpekës, dhe i tha, nëse a jeni të hapur për të diskutuar dhe për të debatuar me diasporën për përfshirjen e saj të mëtejshme në opozitë apo edhe në qeverisën e vendit në një moment të dytë. Ju si e shihni qasjen e kandidatëve deri tani, nuk e dini nëse keni pasur mundësi apo jo, tashin në lidhje me diasporën dhe me hapjen e marrëdhënies me diasporën? Unë shoh që ka shumë vend për përmirësim dhe cilido politikan nuk duhet të jetë pyetja a jeni, por çfarë do bëni, sepse diasporës nuk i hikin dot. Pra, ne po e themi gjithë të diskutim, po themi sa e rëndësishme është shtylla që mban ekonominë përmes diasporës, po dhe një shtet diasporak që vetëm vjen në rritje ky numër, duhet pa diskutim të ndërtoj strategji se si ta thithim më fort. Pra konkurenca duhet të jetë midis partive se kush bën planin më solid dhe më shumë. Midis shumë dhe më shumë për diasporën. Sigurisht, jo a duhet apo nuk duhet. Kështu që pyetja është okay, por që nga zona Kokalari, edhe më lejoni të them vetëm diçka, se edhe un flas ndajherë në emër diasporës. Ne përfaqësojmë grupime të ndryshme, domethënë tagrin e përfaqësuesit të diasporës nuk na jep asnjëri dhe nuk mund ta marrim kudo. Sepse edhe kjo është një gabim që sigurisht edhe shqiptarët të refraktar të shquar në histori, gjithashtu edhe të shpërndar në njësi gjeografike nga më të ndryshmet, megjithatë secili që vjen nga diaspora me zërin e vet është patjetër dhe zë i diasporës në këtë moment. Sigurisht përfaqësuesi i saj. Ndaj Flori mos harro dërgosh lek në Shqipëri. Faleminderit për kohën sot. Faleminderit, ditën e mirë.